Pra ne sonte nga Shkupi po vim prap në Prizren, ashtu që që dhe pretum se do të bojmë regullisht kombinimet emisionesh Shkupi e Prizreni bashkë këtu që të gjithherë prezentojmë ne folklorin tonë shqiptar. Pra të dashur miq, siç po shihni këtu jemi mbledh këngëtare, këngëtar, instrumentista përmes veshjes këngëtare, përmes bisedës dhe kuptohet përmes këngës folklorike ne çpalosim shumë çka nga thesari jonë folklorik. Kështu që sigurisht në këtë konak shihni diçka më ndryshe prej konakëve të tjera se vetë kemi edhe motrat tona të cilat ndonjëherë ndoshta më herët kur filluam me emision konakut pasën në pak të shama thonë njerës të cilat kritikun të cilat banë se femra nuk e ka vendin në konak, por unë mendoj ndryshe për mes emisionit konaku që tërë ne çpalosim vlerat tona folklorike, traditën tonë folklorike. Kështu që sigurisht se do të pajtoheni me mua se folklorin tonë gjithëherë kam përcjell histori të ndryshme, folklorin tonë, traditën tonë kam përcjell shumë burra, por këtu nuk ka mungu asnjëherë edhe femna shqiptare. Gjithëherë ne që kemi mësu edhe përmes nonave tona, përmes motrave tona të cilët po do kështë më thonë edhe prej gjysheve tona të cilë shumë herë kemi ndëgju fjalë të mira, fjalë bujare për folklorin tonë shqiptar. E kuptohet këtu kemi dy këngëtare dhe disa këngëtare të cilët do të na këndojnë, do të bisedojnë, do të shpalosin shumë çka nga folklori jonë shqiptar. Edhe do të filloj me prezentimin e musafirëve tanë në këtë konak. Pra grupi nga Malisheva, filluar prej Syl Drenovci, Syl me së në herë. Deli Krasniqi, njësoj këngëtar nga Drenovci, dhe këngëtarja Filoreta Hoxha, mirëse na erdhe. Nikoksisht kemi këtu edhe instrumentist të tjerë, do më thonë Gent Hoxha me Qifteli, Gent mirëse na erdhe, dhe John Prenqi me Dajire ose me Def, që shumë qka nga kongë që sonde do të këndojnë, do t'i përcjelën edhe ju, mirë se në erdi në konak. Edhe një këngëtare nga Suhareka, konkretisht nga Peçani, Hikmete Gashi, mirë se në erdi. Mirë se gjitha, përndirë. Kështu që përcjelën paka shumë bisedën ose paralajmërimin tim përmes misioni, përmes vallës folklorike, Sylë, edhe njëherë disa fjalë, kështu fillimisht për, ja, ne sonte jemi në Prizren dhe pa dyshim se duhet një falemderim të veçantë të bëjmë për një koçirin e këti konaku këtu që jemi ne, për Gjadin që me të vërtetë është një ardashës, një do të kishëm e thonë një njeri që folklorin e donë me shumë shpirt dhe se gjithere është në anën e asoj që gjithere promovohet dhe të prezentohet këtë folklori jonë. Por këtu do t'i përmendë dhe disa emra, sigur që është Erxhani, Erxhan Gjaferi, i cili është nga televizioni ERA, vim bashkë këtu dhe kuptohet është krej djatë i imi që regullisht të misioni konakut mund t'a shofin dhe shikus të tonë, gjithat organizim teknikës që shkon në prapavi. Por edhe një mikë timi ndu t'a përshëndes dhe t'a falenderoj, këtu i kemi, në më thonë, Bekimin, Bekim Sinkopa që shumë kushi këtu në Prizren e në Prishtinë, në Kosovë e njohin me do të kisho me thonë teknikën e kompjuterave që gjdo herë punon servisimin, por edhe shqitin e tyre
E, ju shiku së ndëruar, mund të kaloni ka sin kohë pasigurisht se kini shka shumë shqipni, sepse është kohë e kompjuterave, kohë e internetit, e kështu me rap, kështu, kje ishte vetëm një falenderim edhe një përshëndetje për me qëtë me. Disa fjallë. Falenderit për ftesën e juj, kitë emision e shikojmë e për cilëm, si dhe kem posë me morë pjesë, si në Macedonia, djesë, si në Prizren të, po me që nga keni afru, apet falemderit. Unë jam Syl Drenovsi, i fshati Drenovsi, dhe moj vendit këngëtorve, ku ka qenë Sali, e Ferez, Kasnici, Alia, e tjere, tjere. Vinë nga komuna Malisheves, unë shdullave jem Delia, si dhe Villoreta, që e kem një bashkëpunim që të dikun që një 10 vjeqarë bashkëpunojmë, edhe kënojmë. Një herë t'ju falenderoj apet për ftesën, nuk di shka me zgjatë ma te, për ta shohim ma vanë qa, që qfar pyte. Da zot besedoj në këto. E filloretën, tash, në fillim të emisionit, para se me fillu në realitet, edhe tash, qka do të besedojnë, qka mund është më përgjigj. Më tha, gjithë qka mund është me më pytën, përveç luftës edhe masakrimëve që janë bërë, apo jo. Atëherë, filloretë, disa fjallë. Po, unë jam Filloreta Hoxha, jam edhe unë këngëtare nga Malisheva, faleminderit për ftesën, kënaqësi dhe më ta anë me fanë në emisionin tuaj. E ju faleminderit edhe prej gjithë juve këtu që një përgjith ftesë time. Syl, veç diçka më intereson, këto së në pyta para emisionet, po të është për pjesë në emision. Syl Drenovci edhe Deli Krasniqi. Po vlazen jemi. Vlazen, po Drenovci edhe Krasniqi, dhe që këto mbjemë natë. Ne jemi Krasniqi, dhe. A Krasniqi, a ti ki një kështu... Unë e kam... Një mbjemë në specifik që më mojt menë ma shumë, apo jo? Pak ma shumë. Pak ma shumë që ishë me tha, mu dalu pak. Si grada. Mu dalu pak si ma kryesor, apo? Si loj grada, se tash shumë ica këngëtore në emën të fshatit ose të rrethit po prezentuar, po jo, është një emër kështu. Jemi fillim të emisionit dhe mund bisedojmë anë nga ajo ona, dhe më tonë kjo i bjen... Lapush. Lapush, Drenic. Jo, Lapush është dveç, Drenic është Genti. Mirë, apo Genti është në Drenas, Drenic. Cilës krahin, cilës zoni vjen Lapushi? Lapusha i vjen pjesa Malisheves, dhe morë rrethi ju në Lapushi. Për para i kanë thonë për korub. Mirë, a ka hashëm, a sot e sot a praktikohen konaqet? Po, qështë. Unë e di që në ato konaqet nuk ka, dhe më tonë jakë sigur kombinim, ta është edhe me femra. Por, atë shka e thash në fillim të emisionit? Se kjo është emisioni konakut e ka morë këte emën që për cilët tradita, ajo tradit që ka qenë maherët, por këtu në këtë emision na do të ngjeshim shumë çka nga folklori jonë, çka ka të bëj gjithë ata të cilët kanë kontribu për folklorin tonë. Për folklorin tonë kam apajtosh me mu, jo me mu, po apajtosh me mendimin që disa e kanë thonë se folklorin tonë e kanë kultivu vetëm moshkujtë. Ka posa si zona, ka posa si mendime. Po tek ne unë thash si teritori Lapushës, si ven, si Malishev, edhe po sa qërështë si fshat, Drenovë si unë, prej Salit e Ferizit, ka pos në mesin e tyne që edhe këngëtoret mira që janë Zyle Krasniqi, që e kam të ofërt, kusherin, është motrat e Zyles, dhe ma është përzi folklori, kem kontribua dhe femna tash është Filloreta, ka tjerat, ka tash i ka kjo motrat hoxha që i ka të ofërta. Ashtu. Pa. Është që e kemi dhe shëqnin që funksionon, Salia dhe Ferez Krasniqi në Malishev, funksionon prej mas lufte. Mirë, para se të nga këndonin e kom fillore, dështë me në lidhë të këtë bitën tim që e thash pak ma erët. Ordna. Femna shqiptare. Pa. Në folklor, disa fjallë. Femna shqiptare, edhe pse tek ne do më dhanë tashtje është të thane që do të kënojnë vetëm burat apo do të jenë vetëm burat në gonaku, nuk isha thanë, pse jo mas me kënu edhe femnat. Duhet, folklori duhet me o përcjellë zjo herë, si tek femnat ashtu dhe tek mashit. E po, sigurisht se edhe shikus që i kemi si janë veç moshkuj. Po, që ashtu e vërtet është. E, ajo është. Atëre, jemi kureshtarë,
të ndëgjojmë një kongë edhe prej ty Filloret, po edhe prej Syllës, Vllaznive e Krasniqi, e pastaj do të vazhdojmë bisedën edhe në kraunën tim të djathtë edhe kështu që po, do ta ngjeshim këtë emision mirë më mirë. Çka do të na kënosh? Sot domethënë për emisionin tuaj do ta kemi një kongë Er Pran Vera. Në bashkëpunim domethënë me kolegët tuaj të tjerë. Faleminderit. Rie qa
lakmoni more vete huje. Se shqiptari gjith ka pas derdre, er me ikse ka pas pa derdre. Fjole urte na ka vet ka pleshte, kur i ranë mos me shone vet vete. Si jau tret ishën atre oj bote. Po, shikues të nderuar, këtë emision dhe konga folklorike, këto mesazhe mund t'i ndiqni vetëm në emisionin Konakut, vetëm në televizionin Era, gjithherë në këtë televizion. Sy na tregot, çka shtyri ta këndosh këtë kongë? Kjo kongë më shtyri edhe ka himuar rrugës, e kom menu me gnu se është aktuale tash. Qysh po përsëritet egzodit e na shqiptarët, mjerisht, tash me alion politikës nuk pa di, i ka rrok njerëzt skomja, fukaralloki, ata i ka në arsyet e veta dhe pikrisht u inspirova të ta, edhe thasht ta kënej pak, unë në qitë kuh në ashtë azenan. I kanë disa arsyet e veta, por do të pajtonë edhe shumë shikus, se ndoshtë edhe disa dhe par syje, ziku që përmendin në emision timin, se në Kosovë, ndoshta nuk ka jetë për luks, por për me mbijetu, për një ushqime, për një veshmbatje, në rase donë me punu, mundet me ja dalë në skenjë. E kështu që ndoshta dikush edhe shumë pak jenë ata të cilët, që njerëzit po bisedojmë janë e sigur me ty, po dhe në përqarqet ndryshme në restoranin, kafeterin, në konaqet ndryshme, se më shumë do më thonë veç këtë problematik ndoshta sot ja gjetë për kush fundin ose për gjigjen. Ku është qëllimi dhe pse është kjo qëllim që unë ndoshta pi bekimi sot bisedojshme me bekimi me shokën tim. Unë këmë ti se një cifër shumë ma e vogël, është disha ndoshta në dikon dërin 3-4 mijë shqiptarë janë dalën jashtë, po me bisedat kështu që ashtu bisedun shumë e shumë, në kjo numër po asilë dratë 200 mijëve. Bi 10%, 15% mira popullatës gjithë përshqisit të në Kosovë që është. Ndoshta do të regulohet edhe kjo, po unë shpresojmë gjithëherë na, që është ma e keqja të ne shqiptartë, gjithëherë e përdorim këtë fjallë shpresojmë, po diri kur që shpresojmë. Prej se moj menun, gjithëherë e tojmë, pove, vjetë o konë ma mirë, vjetë o konë, gjithëherë vjetë ma mirë. E po çdo vjet që po shkojmë edhe po thojmë vjet o konë ma mire, çka u bo si vjet, do çdo vjet që po vim, keqe ma keqe, ja do më thanë është. Ko, por, si do qoftë, do shta do të regulohet edhe kjo punë. Atërë, këmete në tregohë pak, ja, emisioni Konakën, do shta ka po rast, ke pas rasta për cilisht edhe në shtëpjo, ja, po ndo një kon tjetër, ti është disa fjallë, shto... Edhe njerë mim Rama, falendit për ftesën. Jam shumë e privilegjuar që marr pjesë me një emision siç është Konaku, emision i cili me çdo kush mundohet t'i përmbaj të mos i anashkaloj vlerat tradita shqiptare.
edhe njëherë faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve që jeni në këtë konak, në këtë emision, por na trego pak për vetën, për kur, a vetëm e këngën folklorike, edhe pse je marrë me këndim folklorit. Atëherë, po përgjigjna për pyetjes fundit, pse jam marrë me muzikë? Ndoshta pse jam mesë mështishtit. Unë jam Hikmet Egoshi, jam e Suarekës. Me muzikë. Edhe ke shku të tezat e dajta të jenë mështisht. Shumë kam ndaj të tezat e dajta dhe patjetër u dashur në mënyrë bashkangjitësi. Po, bashmi do të atëherë bën të na këndosh në Kongo, po, cilën Kongo do të këndosh? Do të këndoj një Kongo, Kongo atyre që duhet t'ju falenderojmë çdo ditë. Kongo dëshmorëve e Kadrizekës, Jusuf Gërvallës, Bardosh Gërvallës. I falenderojmë çdo ditë, cilët janë ata që ne sot këndojmë lirshëm. Ndoshta këta patriot që i përmendë, unë do t'a them një fjallë të urë popullore dhe ndoshta ndot ndërlidhët. E din shumë shikus që emision i Konakut gërshetot edhe misa fjallë të urë të popullore dhe ajo thot, preferoj armikun tim me gjithë urejtjen e ti të sinqertë. Por, nuk e preferoj mikun tim me mjetësinë e tij të rrënjshme.